Ditën e hënë, shkolla nëntëvjeçare Dushk do të hap dyert e saj për të mirëpritur nxënësit për fillimin e vitit të ri shkollor. Por siç duket mjaftëqartë nga pamjet, ajo orëzret amortizimi total. Prej 15 vitesh Bashkia Belsh nuk ka vendosur në rregullimin e kësaj shkolle. Prindërit të shqetësuar mjaft për fëmijët e tyre bëjnë apel që në këtë shkollë të ndërhyhet më njëherë. Edhe këtë vit nxënësit e fshatit Dushk në bashkinë Belsh do t'ju duhet të përballen me kushtet e vështira të shkollës së tyre. Xhama të thyer, mure drejt shembjes dhe mungesa higjienës i ka shoqëruar nxënësit e kësaj shkolle prej 15 vitesh. Situata bëhet akoma më e vështirë në kohën e reshjeve, pasi shiuri rën jashtë futet i gjithë në ambientet e klasave. Siç shikohet edhe nga pamjet, tualetet janë të shkatëruara dhe të mbushura me mbeturina, ku nxënësit e kësaj shkolle rrezikojnë nga përhapja e ndonjë epidemie. Prindërit shprehen për Syri Televizion se ndjehen të shqetësuar për shëndetin e fëmijëve të tyre, pasi shkolla nuk ofron asnjë kusht bazik. Shkolla më e keqe se është, nuk ka qenë 24-ën, jemi, se në 2003-ën, thurë se ajo shkolla, o një nashë për Zotit. Po, qeveria s'më dhe për poplin, po në vishë për vete, për të marrë lekë për fut për gjepet, po për poplin nga nënë. Edhe pse të njohur me situatën degraduese të ambienteve mësimore, pamundësia ekonomike i ka detyruar që të dërgojnë fëmijët e tyre në këtë shkollë. Vin dimri, mardhin kalamajt, shiu gjithë mrena. Këtë dumë. Pak në sjellë e rrugë zhavor, s'kanë dumë cizme kalamajt të në shkollë. Plot me ujë mushët, fusha dhe. Sa vite ka kjo shkollë që nuk kanë ndërhyrë shteti për ta rregulluar? Po shumë vjetë, po bojnë afër 15 vjetë, dhe shkolla. Pra 15 vite që shteti nuk ka vënë dorë aty për të rregulluar. Hiç fare. Prindrit i bëjnë apel bashkisë Belsh të ndërhyjnë në sistemimin e situatës së shkollës pasi prej vitesh e kalon në mëshirë të fatit. Në këtë shkollë ndjekin mësimet rreth 60 nxënës, të cilët i përkasin njësisë administrative Dushk.